Ja ku vjen lidhja e shkurtër për sot, miqdashur. Sot flasim për filma që na bën të qajm në klubin e mëngjesit dhe një lotues delse është gladiatori, ku luan Russell Crowe. Crowe është aktor australian, siç është australian edhe Mel Gibson. Gibson luan heroin skocez William Wallace tek The Braveheart, i cili ka qenë edhe regjizori i këtij filmi. Regjizori i programit tonë quhet Lorin Terezi, i cili ka lindur në vitin 1986. Elementi me numrin atomik 86 është radoni, i cili tingëllon si redoni. Redoni më i njohur në Shqipëri është Makashi, i cili një ndryshe si 1/3 e tre musketierëve. Tre musketierë është roman francez nga Alexandre Dumas dhe Auguste Maquet, i cili ndiqet nga romani me titullin 20 vjet më vonë. Sot jam 20 vjet edhe jeta më thret është pjesë e këngës kënduar nga Parashivi Simaku. Simaku vjen nga Kavaja, nga ku vjen edhe kryebashkiaku Elvis Roshi. Ky Roshi nuk ka asnjë lidhje me aktorin e madh Katri Roshi. Katriu vetë është nga Libohova e Mallakastrës. Irma Libohova është një tjetër artiste e madhe skenës shqiptare e cila ka kënduar bashkë me motrën Erandën. Erand Soili është një artist komik i cili vjen nga Elbasani, ndërsa Iris Soili është përkthyesja e shkëlqyer që së fundmi ka sjellë në Shqip Buk me Salam, autobiografin e Charles Bukowskit. Bukowski ka pasur si shkrimtar të preferuar një far John Fante, i cili ka shkruajtur Pyesni Plurin. Pyesni Plurin është bërë film ku luan Colin Farrell dhe Selma Hayek. Colin Farrell është irlandez, siç është dhe Bono, i cili bashkë me grupin e tij U2 do të këndojnë Vertigo.